bukur fare kemi motin, apo jo, me zipresim që të vide fundjava, që të mund të shjërim edhe më shumë kohën e lirë në këtë kohë të bukur, në këtë mot të bukur për plot me diell dhe temperatura kaq të larta për mesin e shkurtit, ku nuk jave të zakonshme për vendin tona. Pol si ndonjë emoshuar, ashtu që mban mend se si ka qenë dimri në të 60-tat. Nëse kalendari historik për 14 shkurtin do të vijoj tani. Shohim cilat janë vitet ku janë shënuar ngjarje të rëndësishme për këtë datë. 1919, në ditën e sotme, fillon lufta sovjeto-polake. Ky konflikt filloi për shkak të kalimit të kufirit polak nga ana e ushtrisë së kuqe sovjetike me qëllimin e përhapjes së revolucionit të bolshevik. Përplasjet ishin të shpeshta dhe të përgjakshme për të dyja palët luftuese, por kjo luft në fund do të fitohej nga trupat polake të cilat i detyruan ato sovjetike që të tërhiqeshin brenda kufive të tyre territoriale. 1924, në ditën e sotme, ndodh masakra e Shën Valentinit, ku 7 persona rival të bandës Al Capone vriten në Chicago. Burrat u mblodhën në një garazh të parkut Lincoln në mëngjesin e ditës së Shën Valentinit. Ata u rreshtuan dhe u qelluan nga 4 sulmues të panjohur, të cilët ishin veshur si oficer policie. Incidenti rezultoi nga lufta për të kontrolluar krimin në qytet të kryesuar nga George Moran dhe rivalet e tyre të udhëhequr nga Al Capone. Sot mos u vrisni, se është dita e dashuruarve. Ska lezet. 1924, në ditën e sotme, ka lindur në Washington Carl Bernstein. Bernstein është një gazetar investigativ dhe autor amerikan, ndërsa një reporter i ri për The Washington Post në 1972, Bernstein u bashkua me Bob Woodward. Të dy bën pjesën më të madhe të lajmeve origjinale për kanalin e Watergate. Këto skandale quan për skandalin e Watergate. Këto skandale quan në hetime të shumta qeveritare dhe ndodhen qeveritare dhe dorëheqjen eventuale të presidentit Richard Nixon. Të atëhershëm të Amerikës. Shkoni sa të fuqishëm janë ndonjëherë gazetarët. 1979, në ditën e sotme, në Kabul, militantët Setami Mili rrëmbejnë ambasadorin amerikan në Afganistan, Adolf Dup, si cili vritet më vonë gjatë një përleshje me armë mes rrëmbyesve të tij dhe policisë. Në vitin 1978, Dup u emërua ambasador i Shteteve të Bashkuara në Afganistan pas revolucionit Saur, një gru shteti i cili solli në pushtet funksionin afgan të rreshtuar në anën e Bashkimit Sovjetik. Në vitin 1984, ndron jetë në ditën e sotme në Stanford të SBA-s John Milley, një fotograf i njohur, e përveç fotografimit filloi dhe të shkruaj. Tri novelat e ti me tituj, Lark, Ëndër dhe Nëna, u botua në revistën Studenti Shqiptar të Odise Pascalit në Torino në vitin 1929. E në vitin 37, mori titullin profesor. Ndërkohë, Milley, bashkë me studimet dhe eksperimentet në fushë të teknikës, vazhdoi të fotografonte, duke u dalluar për herë e më shumë edhe në lëmin artistike. Fotografitë e tij me ekspozim ultra të shkurtër përbëjnë një nga dukuritë më interesante të lidhjes së shkencës me artin. Për 15 vjet, Milley ka punuar si fotoreporter për revistën e njohur amerikane Life. Në vitin 49, krijoi një seri fotosh me Picasso-n në Valori të Francës. Ndërtoi ishte dhe ajo më e njohura me titull Picasso duke vizatuar me dritë, që gjendet në shumë albume të ajkës së fotografisë botërore. Mori pjesë edhe në ekspozitën kolektive më të madhe të fotografëve të shekullit të kaluar me emrin Familja e Njeriut, hapur në New York në vitin 1955. Këtu Milley u përfaqësua me foton nudo duke zbritur shkallët. Në vitin 70 u botua në New York album monografia e tij Picasso's Third Dimension. 10 vite më vonë, më 1980, shoqata New York Graphic Society botoi John Milley Photographs and
Collection. John Milley është marrë edhe me kinematografi, duke xhiruar me skenar të vet 6 filma dokumentar me origjinë dokumentar. Ai mbeti gjatë gjithë jetës një amerikan me origjinë shqiptare, duke mos ndryshuar shumë gjëra që nga emri i tij, të cilin e shkroi gjithmonë John. Duke thënë vetë se ai shkruhet dhe lexohet kështu vetëm në Shqipëri. Kombësin dhe sidomos përdorimin e gjuhës shqipe, të cilën e fliste dhe e shkruante saktë bukur. Ja pra. Kjo është data 84 në ditën e sotme kur ka ndëruar jetë në SBA John Milley. E në 89 në ditën e sotme udhëheqësi iranian Ruhollah Khomeini lëshon një fetva që inkurajon muslimanët të vrasin Salman Rushdie, autori vargjeve satanike. Vargjet satanike është romani i katërt i Salman Rushdie, botuar për herë të parë në 1988 dhe frymëzuar pjesërisht nga jeta e Muhamedit. Rushdie përdori realizimin magjik dhe u mbështet në ngjarjet bashkohore dhe njerëzit për të krijuar karakteret e tij. Kam një foto të këtij autorit që ka shkruar të librin satanik dhe nuk doni ta shihni ftyrën e tij, u premtoj. Mirë, 2004 në ditën e sotme ka vdekur në Rimini në moshën 34 vjeçare Marco Pantani. Pantani ishte një ciklist italian, ciklist i garave në rrugë, i konsideruar gjerësisht një nga ciklistët më të mirë të gjitha kohrave në garat profesionale të bicikletave në rrugë. Ai fitoi si Tour de France ashtu dhe Giro d'Italia në 1998, duke qenë italiani i 6 pas Ottavia Bottacchia, Gino Bartali, Fausto Coppi, Feliz Gimondi dhe të tjerë për të fituar Tour de France. Dhe në 2005 është ngjarja e fundit që ka ndodhur në ditën e të dashuruarve, pra 14 shkurt, YouTube është lançuar nga një grup studentësh të kolegjit, duke u bërë përfundimisht paqja më e madhe e internetit për ndarjen e videove në botë dhe një burim kryesor për videot virale. Ajo është një platformë amerikane për ndarjen e videove me seli në San Bruno. Tre ish punonjës të PayPal, Chad Hurley, Steve Chen dhe Jawed Karim krijuan këtë platformë. YouTube tani operon si një nga filialet e Google. E ka qenë koha atëherë kur ka qenë tregu bosh në internet dhe sigurisht që ata më të mençmit kanë përfituar për të bërë ca projekte, të cilat pastaj sigurisht janë shitur te firmat më të mëdha, por